Këtë gjarja ka ndodhë kur unë i kom shkru një koment ministrës Rizvanolli në faqen e Ministrisë e Ekonomisë. Ato e kom cek se i kom dëgju bisedat përmes kolegëve duke thënë që janë shku muri paru vagonat në Serbi dhe mu ato më ka dhim tepër shumë. Se për ndryshon jem një dëshmorit, herojit Kosovës dhe jem djali një veteranit. Edhe cek ato i kom thonë ministrës që të regoni poplit që me parët poplit janë dërgu mu renovu në Serbi. Pas ati komentit kanë fillu procedurat ndaj meje. Dhe ato i ka njësër kryeshefi Agran Statovci direkt. Ka që një email të vartëse jem, të menagjeri jem Arjan Bodeci, ku i thet që të miren mosat për komentet në FB. Ka raste edhe të tjera, një ndërta është edhe Haxhi Xhemali, punëtori i Trajnkosit, i cili ka qenë shef i sigurimit, për të njëjtat arsye sikur të mijat për mesazhe në Facebookin e tij personal, ai është larguar nga puna. Një ditë para se të mirën mosat ndaj meje për komision disiplinor, e kanë dërgu Florim Gjërefsin që të me kontrolloj në punë, a jam në punë apo jo. Kjo është për arsye se unë për 15 vjetë që punoj në hekurullat e Kosovës Trajnkos nuk e kam aste një vrejtje dhe aste një gabim. Edhe për më në komision disiplinor është dasht që të më jepi një vrejtje për sparo, pastaj të kalej në komision disiplinor, se s'mu në direkt komision disiplinor pa e pas një vrejtje para plake. Në ditën kërë më kanë thirë për me morë vendimin që më ka jep mosa disiplinore në komision disiplinor, kur jam shku me marrë vendimin në objektin, në aborrin e Trajnkosit, i kam hasur një kamion me targa serbe, do me PK për Kuplës. Kur i kanë marrë masat ndaj komentit tem, për që e këmë bëhë publike në ministri dhe njësë masat disiplinore, atëherë këta e në munu me më shef. Do më hanë aty dhe ka plas e vërteta, për ati komenti. Mas ndaj meje në komision disiplinor, ende nuk është marrë asgjë. Do më hanë pritet të mirët vendimi, ende nuk është ndonjë vendim konkret, por së është më rëndësi foti im personal, sa është më rëndësi foti Kosovës e Hekurulës, pse me shku vagonat në Serbi më renovu. Ato janë shku 5 vagona, për ripaverim të mesëm general, do më hanë të vagonat, ku nuk janë renovu heq, 3 për tyne janë edhe jashtë funksionit, veç 2 janë në qarkullim, 3 janë jashtë funksionit. Ata vetëm janë gjëros edhe janë pastru kërrikat, janë la. Sipas një dokumentit, kryetar komisioni ka qenë Faik Vogojevsi, antari komisionit ka qenë Sabit Berisha edhe Nazmi Zeshiri. Prej atij dokumentit dëshmohet që ata janë konë në Serbi, i ka më disa fotografi të tyre që janë konë në Serbi, në depon e Zrenjaninit. Ministra Rizvanolli ose Ministria e Ekonomisë e kanë financuar këtë projekt edhe kanë qenë DNI pikë për pike.